Festa më e madhe verore në Shqipëri, festa e birës, këtë vit ka ardhur me njerësi, me festimet e saj në dy ambiente. Në natën e dytë të zhvillimit të saj, jemi ndalur tek ambientet e pazarit të vjetër të qytetit, ku qindra qytetar kanë populluar sheshin e tij për të ndjekur këtë fest. Në këtë edicion, për herë të parë ka një skenë dhe në këtë ambient, ku kanë performuar artistë të ndryshëm. 14 stenda birash janë pozicionuar në dy ambientet e festës, tek sheshi në krah të stadiumit Skënderbeu si dhe tek pazari i vjetër i Korçës. Festa ku shqiptarë dhe të huaj bëhen pjesë e mbrëmjeve unike, ofron birën më të mirë në vend, muzikën më të mirë, si dhe më të veçantën e gatimeve tradicionale të zonës. Për pjesëmarrësit, këto pije dhe ushqime janë të cilësisë të lartë dhe me çmime të përballueshme. Ndërkohë që ambientin e pazarit e kanë përzgjedhur për të festuar, pasi sipas tyre është ambient më i qetë dhe i këndshëm për të kaluar disa orë në shoqërinë e muzikës. Qen shumë ambienti, është shumë qetësi në krahasim me ambientin tjetër ku zhvillohet festa e birës. Na pëlqen më shumë këtë. Do të ndiqni të gjitha anëtet e tjera në vazhdim? Nëse ke do kem mundësi po. Do kem hapësirë kohë të lirë me fëmijët. Në këtë ambient do të qëndroni? Tek ambienti tjetër do të shkoni apo jo? Është më qetë dhe për fëmijët dhe jemi më të kënaqur. Ushqimi dhe pijet si u duken? Nuk e kam provuar ushqimin ende, pijet normale me çmime nuk. S'kemi ndonjë. Është ambient më i këndshëm, është ambient si shkoni edhe veti dhe provuar bukur, familjar, përgjithsisht edhe më i qetë, po shkoni ambient i përshtatshëm edhe për fëmijët. Përveç të tjera është edhe ushqimi është goxha i këndshëm këtu, a lokalet kanë krijuar hapësira që të mundsohet edhe festa për gjithë tjerët, jo vetëm në ambientet e lokaleve. Domethënë është një ambient që mund ta shkoni edhe vetë. Po çmimet si ju duken, të birës dhe të ushqimeve? Jo, këto që janë të promocioneve të birave që janë të festës janë përgjithsisht normale. Brenda normave, të paktën shumë na duken. Dhe është dita e dytë dhe ju kënaqëm shumë në fakt. Dhe di arda këtu, vajta dhe nga parku, po këtu ndjeva më rehat. Edhe keni zgjedhur ta. Kënaqësi, më qetësi, ambient më i qetë, u kënaqa këtu. Po muzika si ju duket? Shumë e mirë. Tani mezi po presim sa të fillojë. Ushimi dhe bira, si ju duken këtë mirë? Tani 700 lika bira, po mirë, pra. E duken të shtrenjtë? Bira e shtrenjtë, 700 lika. Po mirë, të gjithë e marim prapë. Korça e ka traditë këtë punë që organizon bukur dhe orkestra shumë mirë. Po ushimi dhe pijet, si ju duken? Ushimin e pak o gjera morën, po Korça është rekord. Për nga pasërtia, për nga shërbimi, për nga servis, nga çdo gjë. Po çmimet si ju duken, janë të përballueshme? Çmimet relativisht mirë janë, kupton. Po ambienti i bukur është, shumë i bukur. Nuk... Po muzika ju pëlqen? Po, shtyhet. Po preferenca dhe mia jo, po me rase më pëlqen. Po, mirë. Shumë bukur, shumë. Më bukur. Keni qenë edhe mbrëmë apo sot është nata e parë? E parë kam. Sot e repari kam. Si ju duket bira dhe gatime tradicionale? Po, se kemë bërë ato shikë të zima. Në shikojmë. Nga vini ju, nga cili shte? Nga Gjermania. Si ju duket në krahasim me festën që organizohet në Gjermani? Po, zë avjen të shumë i bukur, dhe edhe Gjermani të njëjtën e kanë. Është bukur. Me një program të zgjedhur muzikor për të kënaqur preferencat e të gjithëve, festa do të dërheqë shumë vizitor të huaj, duke promovuar kështu dhe turizmin e këtij rajoni.